pse bon si kur s'më ke qef, menjen tek unë e ke dhe zgjohesh çdo mëngjes, kanë qënë këto vargjet që kanë goditur Instagramin pasi këto janë publikuar nga vetë me Vlan Shaba. Për të njëtë që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Siç duket, me Vlani ka ndjekur intervistën që Lediana Prenga ka dhënë së fundmi dhe madje ajo shprehur se ajo edhe pse bën sikur nuk e do, mendjen tek ai e ka gjithkohës, duke nënkuptuar se Lediana mendjen e ka ende tek me Vlani dhe këtë gjë ai e ka ndarë edhe me miqtë e tij dhe me fansat e zjarrt të lidhjes së tyre në profilin e tij në Instagram.